Ndishe me lidh ka qef? Në duke të se po të përmbyset bota. Kush e mund? Kush e din ti se ku që je? As kush të mund të moj ty? Ju jeni Juli Tomë? Po. A ju thot gjë ky emër? Beni. Ja ti bini, loti më të ndaft. Po që se s'mi jep lekët tani, do kesh probleme mu. Do një e parë në shprata që se mu. Dite plodije të bugra për ta ishi, natyra i qishke ndorë me ngrosë të si. Netët me hënë, dhe qëlli me plotyje, jeta për ta është vetëm dashurinë.